duhet bërë me nivelin specifik të vdekshmërisë në zokombiale. Po, zoti Ndreca. Tani, zoti Byrazeri, se është ngritë disa, e para nuk është vërtet që dëshmitarët apo ata që fara kanë deklaruar, fakt deklaratat e në gjitha të njëta ma atë që fara ju thoni, që situata ka qënë dramatike, situata ka qënë në... Po jo se ju koment, jo s'po komentoj tuhet, po kom bëj komentet e mija, si që bët ju. Të lutë, mos ndërryjë si s'të ndërryjëva. Po nuk të ndërryjëva, ju bët koment, edhe unë po bëj koment. Nuk kam lidhë me komentet. O, zënja kryetare, atë pak dhe më tjeni e drejtë. Jo, pyetjet e... Ti në fakt vetëm pyetjes bërë koment gjithkohës dhe unë jam duke komentuar tani. Edhe është e vërtet, po. Është e vërtet, po jo tuat, jo, jam të mija këto, s'kan lidhë me tujet. Është po, është vërtet, edhe që i ria para arse, është përpjekur për të adresuar një problematik që janë çështjet e sterilizimit. Por dështoj, sepse bërë një investim dhe për 8 vite nuk e vurin punë. Dhe e bukra është që në këtë komision kërkohet llogari për një investim bërë nga dikush tjetër sepse nuk e vuti unë punë, thotë. Po pavarësisht po pse po se tani po devion krejt nga e vërteta, nga 2008, ato do të thotë 8 vite. Një sekond, nga 2008. Investimi u bë. Po lëre më ta mbaroj, ta mbaroj. Nga 2008, si ta mbaroj ashtu siç e mbaroj. Do e mbaroj ashtu siç e mbaroj. Po jo, pra se s'është ashtu. Po tregoj të vërtetat ashtu. Do e mbaroj siç e mbaroj ti dhe që s'është ashtu të vërtetë. E vërteta është kjo që është dëshmuar tashmë, është dëshmuar tashmë nga dëshmitarë dhe nga dokumentacioni që nga 2008 kur është filluar procesi, nuk është bën punë deri në 2014. Dhe po e pranoj pra këtë fakt që po është të duhet të adresohet, por nuk është bërë. Tani pyetja është, sepse është e thjeshtë bësh pyetje, a ka në vende tjera këtë lloj zgjidhje që keni bërë ju? Dhe pyetja që ngrihet para kësaj, pra pyetja që ngrihet para kësaj, a kishte në vende perëndimore, a kishte në vende perëndimore një situatë të kësaj natyre ku 60% sallës ishte e infektuar? A kishte në vende perëndimore? Po bëj pyetje. Jam duke bërë pyetje. A kishte në... Po të erdi zoti Koja ta tha situatën. Jam duke bërë pyetje. Pse kërceni? Jo, nuk e po bërë pyetje. Pse kërceni? Qa keni? Po se nuk... Jam duke bërë pyetje. A kishte në vende tjera perëndimore salla të infektuar në këtë mas? A kishte në vende tjera perëndimore salla ku nuk... Po si mund të mbroni nuk se sterilizoj çdo ditë. A kishte në vende tjera perëndimore? Po si mund ta mbroni kshu më? Po do të thotë zoti Kosha, kishte sa më infeksion. Po ndryni more, çkeni mos ndry. Po pse kërceni more? Pse kërceni? Unë jam duke bërë pyetje. Kishte ta tha zoti Koja. Kishte ta salla me probleme, kishte salla krejt lira. Jeni në lajtitje totale procedurale. Unë jam duke bërë pyetje. Ka mundësi të lutem. Lajtitje procedurale. Jo, ka mundësi të lajtitje procedurale. Jeni në lajtitje procedurale. Unë jam duke bërë pyetje. Unë jam duke bërë pyetje. E pra po, ju lutem të rishin këto fjalë dhe vazhdojmë normalisht. Lajtitje procedurale, lajtitje ligjore është shumë etike. Do lutem, ka mundësi bëj pyetje. Jam duke bërë pyetje, jam duke kërcyer. Pse kërceni? U përgjigj. Jo, s'u përgjigj fare. Se ka bërë asnjë këtë pyetje. Dhe më lindi ideja nga pyetja që bëri kryetaria. Sa ka të ngjashme të tilla që keni bërë? Edhe pyetja lind, po a ka të ngjashme situatë të kësaj natyre ku ju e keni gjetur 2014, ka ndodhur në një vend perëndimor që të ketë një situatë kësaj natyre, pa ku nuk ka veshje një përdorimshe, ku nuk ka sisteme menaxhimi, ku nuk ka infeksione të kësaj të kësaj natyre, vetëm ka rëndreca dhe ju mund ta bëni. Ta mbrosh se nuk më jep në këtë mënyrë, vetëm ti mund ta bësh, por edhe se u përgjigj. Nuk më jep orientime se çfarë mbroj unë. Zoti Byrazeri u përgjigj. A ka në vend perëndimor një situatë se në të vdekje përse në sala kirurgikale që ju bëjt bëni këtë ndërhyrje kirurgikale, procedurale dhe ligjore, ka? Atëherë, natyrisht që nuk ka. Unë e thashë që kemi qenë unik. Nuk ka.